Unë jam në shoqëri të Frog Çupit dhe Skënder Minxhosit, mi mbroma të dy, faleminderit që jeni me mua sot. Frog, do doja ta nisja me ty. Në fakt, ti ke qënë bashkë me ne të dy, në fakt, duhet të thënë, kritiki i fort i temi që ta ndajmë të se kjo është preja i presidenti Meta, i mënyrë se si presidenti Meta operoi gjatë një periudhe të caktuar, jo të vogël të periudhës tipra si president i Republikës. Besoj sot me mënyrën se si foli Baran Begaj, na e bërë ndoshta më qartë se gjithve se çfarë kemi patur në atë presidencë për gati 5 vjet. A, po të mos kishte qenë Ilir Meta president, sinqerisht as ju as unë do kishim shumë probleme me të. Pse e them këtë? E them se në raport me shtetin, në raport me një makinë shumë precize që është shteti, dhe këtë po shikoj sot, presidenti edhe në gabime të vogla, edhe në qedime të vogla, bie shumë në sy. Sepse është pika e fundit e respektimit, jo thjesht respektimit, por e mjeshtërimit të kushtetutës. Shteti ka një cilësira të tilla që, si thon njerëz në të folmen e përditshme, që është një orë longines, është një gjë përsosur, që me një mjet shumë të vogël mund të rrëzosh gjithë shtetin. Ilir Meta ka vepruar si druvar, për të thënë vërtetën, me këtë orën. Nuk ka vepruar si një orë ndreqës, si njëri i kujdesshëm, të respektosh kushtetutën nuk do të thotë thjesht ta përmendesh 1000 herë në ditë. Të respektosh kushtetutën do të thotë që të njohësh gjithë mekanizmin e shtetit dhe ta respektosh atë në mënyrën se si funksionon. Ta vajisësh në mënyrën e duhur. As kusht tjetër, as qeveria, as organizatat sociale, as parlamenti nuk e kanë për detyrë, nuk e kanë dhe mundësinë, nuk e kanë dhe mjeshtrinë për të marrë me këtë gjë. Po çfarë do të bënte një, ndërsa Meta është marrë në mënyrën e politikanit, do më thënë politikan në parlament, politikan në parti, politikan në presidens, për politikan president. Që do thotë, shteti mbetet në durë zotit, po të themi prapë fjalë tjetër. Tani çfarë ndodhi sot me presidentin, çfarë vërtet po mendoja, në të folmen e ti, në argumentin e ti, ka disa detaje shumë interesante. Dhe praktikisht janë detaje që nuk mund të sjellim nocione që janë kushtetuese, si që është për shembull konsensusi, ose si që është bashkëpunimi midis palëve, ose si që është dialogu, etj. Këto janë koncepte politike. Këto janë koncepte politike, këto janë koncepte folklorike, politike, sociale, janë interesante, por kurse ligji dhe këto ka drejtë në pamje konstitucionale, ligji nuk është koncept konsensual, ligji është ligj. Pikërisht. Ligjet nuk i pëlqejnë gjithë. Dhe kjo gjë nëse sigurisht ju e keni vënë re, po shkoj jashtë presidencës, politikan, parlamentar, madje edhe vet analist, vet vëzhgues të shtetit, po tentojnë ta konsiderojnë gjynahun një koncept ose strukturë kushtetuese. Marrjen përdore të opozitës, po ashtu. Lutjen ndaj majorancës, po kështu. Ne, kur ja drejton majorancës, ka sens në sensin e diskursit politikë. Kur është koncept... Po presidentit Republikës... Kur është koncept kushtetus. Ti thush, ta përdore është i dekretin, si armë presioni, që të mullësh mu me kundështarin ti përbanur, ko që unë për i vejflak në kuvendit, dhe së të lasë të me folë, se lanë asë të me folë ditë në anë, apo jo? Normal, që ishte, realisht kjo ishte një, si tu është, ishte një grusht kundër kreut të shtetit, ishte një zhvlerësimi kreut të shtetit. E shfar do të bëj, bje fjalla, shfar do të bëj opozita, shfar do të bëj majoranca, shfar do të bëj pjesa gri, nëse nuk e një shtet që funksionon në mënyrë korekte. E tëra do të kryonë të një kakofonit lahtarshme që nuk do funksiononte. Do e thua këtë gjë që presidenti Republikës mendoj se dua të them dhe e konstatuje se është e para herë që paraqitet në publik me një fjalor, me një qëndrim vërtet të një respektusit vërtet të kushtetutës. Kushtetuta është... Dhe a ishën bërë për shtypje, është që e bënd të me fjalë tjeshta, po të qikosh në argumentim nuk e kështu
artifica ligjore, konstitucionaliste, etj. Por është drejt për drejt dhe thotë, kjo është funksionim, kjo është ligji, kjo është politika, unë jam këtu, këtu është kushtetuta, këtu është politika, unë nuk përzihem. Pra edhe fjalori i tij thjesht në të shkruar po flas. Dhe më pëlqeu. Po se shteti vet është një makinë e cila e krijuar prej baballarëve të shtetit që nga mos i them se duket sikur çfarë po themi, është krijuar në mënyrë të tillë që të shërbejë dhe të kuptohet për të gjithëve. Nuk ka shteti artifica, nuk ka ndërtimi i shtetit, nuk ka gjëra të pakuptueshme, sa atëherë përse do të ishte? Madje edhe filozofët e shtetit vet nuk kanë probleme me komunikimin me njeriu në thjesht. Kështu që kemi ardhur në këtë pikë që më lejohen të jemi entuziastë, do të vazhdoj kështu. Dhe po vazhdoj kështu, është një gjë që rregullon tërë mekanizmin e shtetit që nga lart. E rregullon tërë mekanizmin dhe do shkoj në fund fundit do shkoj deri tek një. Pse jemi sot, pse na duken kaq për të qeshur sot qëndrimet e Ilir Metës me parulla, me shqiponja, me flamuj, me mbledhjen me rrezikun ndaj amerikanëve etj. Pse na duken? Për arsye se na shfaqi një mënyrë tjetër dhe shoqëria do të marrë parasysh edhe një gjë. Shoqëria është kultivuar, nuk ka të drejtë njëri ti thot gjëra të shumë të pa nivel, shumë jashtë kushtetutës dhe t'ja hedhë në sy publikut me prepotencën e presidentit të Republikës. E vërtet. Skënder, në fakt kjo javë nisi me presidentin e Republikës apo jo? Nisi me mënyrën se si ai u penguat mbante një fjalë, gjë që ishte e pa pothuajse e pa precedente, nuk ka ndodhur ndonjëherë. Por ishte një sinjal i fortë, mënyra se si ai u tërhoq me secili ishte kritik ndaj mënyrës se si ai u tërhoq. Edhe unë një farë mënyre, unë jam partizan i përballjes në politikë, por ndoshta me këtë reagim të sotëm, sepse ai nisi javën dhe ai e përfundoi, ai tregoi dhe arsyen pse nuk ishte në parlament në atë zallamahinë e madhe, sepse thjesht aty nuk ishte vendi ti. Dhe e tha dhe sot, duke ta që në parlament janë e zavëruar mundësit e një konsensusi dhe dialogu. Sokol, mund të shosh në shumë këndë vështrimi atë që ndodhet hënën me Baron Begën, sepse për mendimin tim, ndoshta është më rëndësishme dhe se shpallja e dekreteve sot. Sepse ka të bëjmë një raport drejt për drejt të politikanit me institucionet dhe me shtetin, dhe në atë shpërfaqje emocionesh negative dhe në atë ambient toksik, u duk qartë që njëra palë të paktën ka dalë jashtë dosinori, ka shpallur perëndimorët armiq, ka shpallur spakun grup kriminal, kushtetusen gjithashtu, ramën organizatë terroriste, tregtare droge, etj., gjithë epitetet e imagjinueshme, dhe tani u atakua dhe me kreun e shtetit. Pra, nuk kam mbetur asë një kat i kësaj ngrehine që quhet shtet, pa u atakuar nga ky grup që mund të quash realisht radikalist politik, që është jashtë çdo logjike, jashtë çdo standardi, jashtë çdo lloj kriteri etik dhe jashtë çdo lloj mundësie për të realizuar një ide fare të thjeshtë, që janë nisur të shkojnë drejt askundit. Avokat Ngjela e thotë këtë me një shprehje hallakatje nëpër kallamishte. Realisht, ajo që ndodhi të hënën me presidentin dhe kundërshtia ime nuk ishte me mënyrën se si ai u tërhoq, po ishte se ndërkohë që gjithë paraditen opozita e kishte lajmëruar prishjen e seancës, ai megjithatë vajti aty. Mund të ketë, siç e thash dhe në fillim. Jo, mund të ketë respektuar institucionin, pastaj kur shef që institucioni është këtu në cirk me fishek zjarre, dhe kush po largohen u flas nga presidenca. Dhe kush e prishte në mënyrë histerike, ndër të tjera, një deputet që ishte drejtuar më parë Baron Bega dhe i thoshte na ndërhy dhe ndërmjetëso që tulemi dialog, dhe kur Baron Bega i erdhi në shpinën e tij, sepse deputet është antar i parlamentit, Gazmend Bardhi, por dhe të tjerët, i mbyllën derën dhe i vunë atë grumbullin me karrige dhe ato bilbilat që ishin bërë të padukshëm kësaj radhe. Pra, presidenti i Republikës me atë vajtje aty tregoi veç tjerash indirekt
se tashmë në këtë shtetin ton shqiptar, për fat keq, janë shtëruar të gjitha mundësit e dialogut, dhe më spar janë shtëruar dhe janë paragjykuar... Ose spaku me njërën palë. Pa tjetër, nga ata cilët e kërkojnë gjithë ditën dialogun dhe përkërkojnë ndërmjetësimin. Më shumë grupi i bardhit për izvërtetës se sa vetë Berisha, i cili ka atë linjën e vetë që ne e dim tashmë që është për te çdo lloj rreshti. Ai ai bën te polici, mirë polici keq, zgjedh më policën keq. Se i shkon dhe më shumë. Dhe ideja është sokol që ndodhem në një situatë kur kreu i shtetit, ashtu siç foli sot, besoj në mënyrë normale dhe më pëlqeu editoriali juaj sepse realisht tregonte diferencën mes kushtetutshmërisë dhe nevojës dialogut. Diferencë mes faktave, mes dy realiteteve. Ajo që tha Frogu që do t'i qëndrojmë procedurës apo do të varemi pafundësisht tek ajo ideja hipokrite e të miratimit të çdo gjëje me dialog. Një ligj i miratuar në rrugë kushtetuese, jo domosdoshmërisht duhet këtë kaluar dhe me dialog. Mund të jetë me kundërvënie numrash dhe të jetë sërish kushtetues. Po që kushtetues dhe Baran Begaj këtë na përgjigjëson. Gjatë këtyre ditëve kemi patur dilema nëse është apo jo ky ligj kushtetues, sepse përballej të paktën në dukje me të drejtën po kushtetuese të 25 deputetëve për të ngritur çdo komisionin të morë. Po në momentin që presidenti i Republikës thotë është kushtetues, atëherë të gjithë bim te pika që një ligj jo domosdoshmërisht është konsensual. Është vullneti i një shumice që për momentin i Republikës kontrolon i ka pritur këta zotrit që kërkojnë ndërmjetësim dhe dialog. Dhe nuk janë paraqitur. Po lajmet thotë është paraqitur vetëm Jorida Tabaku, thon media. Tani nuk e di nëse kjo parametri parimi që ishte vendosur. Një politikan shumë i mirë, do thoja, Unir Remeta, një kryetar kuvendi në vendin e dur për ato cicmicet, negociatet e vogla para dhe pas kuintave, por shkura e tim presidencë, le temi, eminoj atë institucion, apo e ofra? Po, kjo është vërtet, e keni shumë saktë, por unë do të thoja që me gjithë kujdesin që treguat për t'i përmendur të gjithë presidentët, për jashtuar Berishën, i cili realisht nuk ishte president, jo. Republikës, ishte shoguën verë.